أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Vllazni do të flas diçka për Haxhillajtin. Si vetë nuk u bëu me shkue, po inshallah jam e ban Zoti Milasi për mot me shkue. Vllazni edhe motra u lutna bëstudhimën paret për Haxhillajt, se me Haxhillajtin nuk ka loja, po Haxhillajti është një që i plotëson pestin kush që i plotëson. Po qaj që nuk se respekton Zotin, do mu po me përërien lip mi falë 5 vakte namaz, por me po 5 herë ditë rabilon e mili. Po, oj madhi Zotë, mas ataj Zotë i ka thonë në kush vjenë mas përërienës, për e vladin dhe nona dhe baba. Qaj që duke dorë Zotë, edhe nona dhe baba, bëz vetë për ata. Se nona dhe baba janë një kësër që i vukallët zemra për e vladin, 4 thotë e kanë menë, për çdo gjohë, për çdo sen, duhet të kesë tjesë e këna që me vladin. E, kështu më thonë që une haqin e zirbreza, i e mikonë në 7 herë haqin. Edhe si vetë kam pasën me shkue, për nuk u bo me shkue, e, jam konë në bedel, përën herë jam konë për veti, dikur jam konë për nonën bedel edhe gruën, dhe i pës treti jam konën për babën, dikur jam konën për nënën plakë, atëher jam konën për babën plakë, atëher jam konën për dhajnë temë, basë vrami jam konën për gjishën për nënën e gruës. E 7 her jam konën vetë, mi gjithë gruën, 8 haqipin i shpaja i mi konën, po bajni shkat bajni, kusht bajni me shku haqi, birni edhe gratë të vlasni, se pia se dite që ta ka dhonën aji babgjishja, gjishja ta ka dhonën qikën, bo ajo veç ka tjetë për prindmi, po që ish janë, a janë mira se janë, se punën edhe zizbetin edhe të tonat t'i bantoj. E, dash nona, dash që vlasnija i thonë që tash oj botër, oj bi jetësh me ajote, e, qaj shke e merë druën me veti, aj është i knoqëm edhe kur dvaj e këta, ja u bedh një pëmë e vladijës paraderes, një pëmë të majë, jo mollë, jo dorë, jo kumën, jo hurëm, po ja bedh një haqjilej. Nesër mas nesër kur të bohën ato thmija gjemë të gjemëve, nana plakë dhe baba plakë, janë konë haqji, lapse të shpojë, dhe shkojmë edhe na. E kush bohët se bep qashtan që i qojnë, sukur me ja u pagu Haxhillajtin atajnë qashtan se lopin e kohë. E, në këtë dynjone rreshme, nash burë, nash gruë, misliman shka është, botra dhe vazazin goni, i ka tre shëqni. Shoqin matë majnën e ka, nënën e babën. Ditin shoq e ka pasurinë që e ka fituën. Tretin shoq e ka ahlakin. Kur kanë bërë me vdekën, nona e baba diqen, 10 polica i burën edhe ka 4 meter vere kam. Qaq pasëni, ma shumë zbarme me vejti. E, dikur, i dit i shoq pasënia, i pari shoq nona e baba, dit i shoq pasënia, qaq pasëni, s'kemi ma shumë. E treta, ahlaki. Ahlaki ka thonën, kura konë në njëri, haqinëziri, që ka munën, bekome me dore, me mene, me krejt, e ka fol namazin, e ka bajt Ramazonin, e ka dhon zekjotin, e ka dhon sadokën, e dhe haqin e ka krije. E qashtan vlasnije dhe motra, shkojmë në haqilet, e dhe se mamir ati marë, se me shku haqin nuk ka. Dikush e thot, unë e marova që këtë japi të madhe. Po japi asë kur kur shkojmë në safir, o vlasnije, japi e në lomë. Po, përbriva një kertë mirë, një balan, edhe ata e lëmë. Po, shka kimi pregaditje, bajni shka të bajni pregaditnu për veti vlasni e kimi. Por shpertin tharë se një ditë shkon bënd të leshirë, kur kush zlen me ti vesh të shka këtë botë mirë në këtë dynjon e rejshme. E, gjithë si cëllë shka mislimon, edhe mislimon
bajja qare edhe Basibili pishmar me thonë që une vëllohi së në qova, së bu flet, së në shkova, së në bona, namazin bajnim, Ramazanin bajnim, zekatin ipnim, sadakën ipnim, e që këto vlazni bajnise që këto më dolin në nga dynjo. Po kjo dynjo së ashtë për gjohë së kur kur shkoj besafir, rrejnë së hapë qohësh, shka ke lonë që atë që aqë lonë këtë dynjo në rejshme. E që tash, po edhe dynja t'i fjarë pata po më jëthonën, ju shka jini, ku thot, qaj shka s'ka ashtë i fësakat, nuk e radon zoti, qaj shka nuk ka ashtë nuk arro se radon zoti, po ki e pasuri të rrinë porët, edhe nuk shkon në haqë, aja është shumë keqë. Po nuk pratë kurban, është shumë keqë. Po lipët, për ditë në haqë nuk shkohën, për ditë kurban bajram nuk ka. E, në të vaktin e vetë që e lipën, rejni ditë u dhazni, se fajke nuk ju be, po veç pasurimi. Velhamdulillahi, rabbil alamin, el-fatiha.